أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مدبرتيت فلندريمي تقول فتم الله سبحانه وتعالى أتى فلندريم dhe vetëm prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Ata të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e ka udhëzuar nuk ka se kusht ta humbë. E ata që Allahu e ka humbur nuk ka se kusht ta udhëzojë. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetmi dhe pashok është ai që e meriton adhurimin dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut azza wa jalla. Kjo është mësimi i dytë në لزيمين ليبت الضوابط الشرعية لموقف المسلم من الفتن، لموقف المسلم في الفتن. الشيخ صالح آل الشيخ حفظه الله. تك مسيمي بار فولم بر كوبتي من في على الفتنة. بس أش ما كوبتي من سبروف. بس أش تزوجات سيلا دمتون فين برسونك. فولم بر دموز دشمرين اتكركورت مبرودية dhe bërjes lutje Allahu subhanahu wa ta'ala që të nërruaj nga fitnë. Se pejgamberi alayhi salatu wa salam i është lutur Allahun azza wa jall të ruaj nga fitnë. Pra shkaku, nga shkaqet e para fillestare dhe të rëndësishme është se besimtari duhet i bëj lutje Allahu subhanahu wa ta'ala që të ruaj nga fitnë, të mësoj dijen saktë dhe të marrë gjithashtu të gjitha shkaqet e ardhura në historinë e selefëve rahimahumullah se si janë mbrojtur nga fitne. Gjithashtu që ndrum të kajeti kuranor kër Allahu subhanahu wa ta'ala thot wa taku fitneten la tu siban në ledhina dhalamu minkum khasa, friksohoni asa pra ruhuni dhe bëni kujdes nga jo fitne e cila kur vjen nuk këtët vetëm atat e cilët kanë bërë patrësi, por është gjithë përfshirëse. Pra vjen fitne, vjen sprova, vjen në dëshkimi. Fitne pra e një gjë e cila dëmton shoqërinë islame në fenë e saj. Kujdesuni nga fitne e cila kur bie i dëmton të gjithë, jo vetëm ata të cilët kanë bërë padrejtësi. Gjithashtu treguam diçka se ç'është dhabit dhe al-qaida. Dhabit tham është ai rregull i cili trajton një çështje të veçantë, ndërsa al-qaida është ai parimi i përgjithshëm i cili përmban në kuptimin e tij trajtimin e disa temave. Gjithashtu folëm për dobit al-fawaid an-najima an al-akhdh bi hadhihi ad-dawabit wal-qawa'id. Dobit të cilat ne i kemi, i marrim, i përfitojmë nga kuptimi dhe punimi e të kuptuarit e këtyre dawabit, e këtyre rregullave, parimeve të cilat Shejhu Hafidhullah i ka theksuar në të libër këto nëntë parimet, nëntë regullat e përgjithshëm me të cilat ruhemi nga fitne. Dhe thamë, dobia e para është tasimu tasawur al muslimi, tasawur al muslimi min an yaqa tasawuruhu fi ma la yuqirruhu shar'u. E ruan pra besimtarin, kuptimi këtyre regullave të përgjithshme, e ruan besimtarin musliman që të bi ai në perceptime të gabuara. Pra, atë çka e përfituron dhe e kupton, percepton, të jetë ky perceptim, ky kuptim i saktë, mos të jetë i gabuar.
E pika e dytë është do të thot nga e njëjta do të thot e, nga e njëjta an, por diçka me shehu Hafdullah ka shpreh do të thot në një formë më të përmbledhur e naha ta'simul muslima min al-khata. Pra, ka dobi që këto rregulla, këto parime e ruajnë besimtarin nga të gjithë llojet e gabimeve. Jo thjesht të perceptosh çështjen, këtë meselë ta dish, ta kuptosh ashtu siç duhet nga ana fetare, por përveç kësaj ka dobi se ruhesh nga i tërë gabimet. Gjithashtu, dobi tjetër e tretë më rëndësi është se duke kuptuar këto rregulla, këto parime të përgjithshme, ruhet besimtari nga mëkati. Sepse në qoftë se ruhesh nga gabimi, në qoftë se gjërat të cilat përballohesh me to, situata, ndryshime, trazira, i kupton ashtu siç duhet, ashtu siç ka ardhur argumentet vetare, do të thotë që kuptimi jot është i sakt. I ruhetur nga gabimi, kuptimin e ke të sakt, normalisht që i ruhetur nga mëkati. O në qoftë se nuk ruhesh nga gabimi, dhe gjërat i kupton jo në formën e duhur, natyrisht që nuk i ruhetur as nga mëkati. Këto janë tre pika të rëndësishme, të cilat i përfitojmë nga kuptimi dhe punimi siç duhet me këto parime, të cilat do t'i shpjegojmë inshallahu taala, të cilat i ka theksuar Sheikhu Hafidhullah në këtë brosur. Nga janë marrë këto parime? Këto parime nuk janë të hedhura dhe nuk kanë këtë pozitën të cilën ne e trajtuam, e zisuam, vetëm se kanë një bazë të fortë. Ose është marrë nga Kur'ani, ose Suneti i pejgamberit alayhi salatu wasalam, ose nga veprat e sahabëve dhe veprat e selef, trajtimi i ardhur në argumentet e tyre. Pra, në dhe, duke trajtuar këto rregulla do të shohim se edhe argumentin e tyre. Pra ka shumë fjalë të cilat njerëzit i flasin, i thojnë, i shprehin dhe thonë kjo është rregull, kjo është parim. Dhe mund të ai mos jetë rregull, mos jetë parim, mund të jetë gabim. Këto rregulla për të cilat Shejhu Hafidhullah do të flasin e kanë bazën në Kurani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nga fjalët e sahabëve dhe rruga e selefut salih. Dhe nuk kanë një argument, por kanë argumente të shumta të cilat dëshmojnë për këto parime, për këto rregulla, të cilat ne duhet t'i marrim në konsiderat për të ruajtur nga fitna. El-awwal min tilka ad-dawabit wal-qawa'id. E para thot Shejhu Hafidhullah, i pari rregull nga këto rregull. Nga këto rregullat i pari thot për tyra është: Fa awwalu tilka ad-dawabit wal-qawa'id annahu idha dhaharat al-fitan aw taghayyarat al-ahwal fa'alayka bir-rifqi wat-ta'anni wal-hilmi wa la ta'jal. Në qoftë se shfaqen fitnat, ndryshon situata, gjendja, atëherë thot duhet kujdesesh thot me tre gjëra: ar-rifq wat-ta'anni wal-hilm wa la ta'jal. Ar-rifqu do thot të jesh rafiq. Rafiq do të thotë të jesh i kujdesshëm, i butë. Pra, të jesh i butë në trajtimin që ti i bën, në fjalët që i flet, në veprat që i vepron, të ketë në to rrifk, butë, për veten tënde dhe për të tjerët. Wa ta'anni, ta'anni është maturia, të jesh i matur. Wa al-hilmu është kurtësia. Wa la ta'jal dhe mos nxito. Kjo është gjëja e parë. Ka shumë njerëz që me të dëgjuar një fjalë fluturojnë me të. Me të dëgjuar një që vërtet për diçka, me vrap t'i gjëmojnë ma. Dhe e kalon jetën e ti, një vit në këtë rrugë, e një vit në një rrugë tjetër, e një vit në një rrugë tjetër. Ndërsa ai duhet të jetë halim i urtë, wa muta'anni, dhe të jetë të thotë ta marri çështjen me maturi. Mos të jetë i nxitueshëm. O rrëft dhe me butësi. Hadhi i kaidetu muhimmetun alejka bir rrëfti, o alejka bir tani, o alejka bir hin. Kjo është regu, thot shehu, që është shumë i rëndësish. Amel amrën avull, e para nga këto, nga këto pika, pra kjo është një regu i përgjizim që përmban disa pika në mërëndësin e ti, i pari nga këto është e rrëftu, butësia. Pejgamberi alejhi salatu vesselam i ka thënë: Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fi ma thabata anhu fi as-sahih ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu
ولا نزع من شيء الا شانه. Pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thënë, në çdo vepër ose në çdo gjë që në të është butësia, ajo është e zbukuruar. E në çdo gjë që prej saj largohet butësia, ajo gjë është e shkëlqyer. Qala ahlul ilm, ka thënë dietar kur e kanë shpjeguar këtë hadith, ma kana fi shay'in illa zanahu, هذه الكلمة شيء نكرة أتت في سياق النفي والأصول تقضي بأنها تعم جميع الأشياء. كثن دي تعالى كنا شفقوه في الحديث سفيالة بيغمات عليه الصلاة والسلام نأتج كنت كا بوتسي أيوش تسبقروه pra نأتج أشفيالة تسيلا برشين pra بوتسي أشت نكركوه نتجيدا فوشا نتجيدا دريتيمة. Yani anna rifqa mahmudun fil amri kulli. Pra do të rifqu, butësia është i kërkuar në të gjithë çështjet. Wa hadha qad jaa fi sahih an nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah yuhibbu ar-rifqa fil amri kulli. Dhe kjo vetë ka nga pejgamberi alayhi salatu wasallam. Kjo gjithë përfshihet. Ku ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam Allahu e don të gjithë butësinë, pra në çështje. Nuk është kusht që hapun të vërtetën, të thuash ma është përsi. Mund të thuash, Allahu subhanahu wa ta'ala këtë gjë e ka bërë haram, Allahu nuk e don këtë. Dhe, normalisht, këtu nuk është tema thjesht për të folur për butësin, por kjo është, kjo cilësi, me do e mos duhet të shoqërohet me cilësit të tjera. Se, nëse marrim një cilësi të tillë dhe duke u argumentuar me këtë butësi të lejojmë haramin dhe, apo halalit i themi haram apo të shkelim kufit që Allahu subhanahu teala ka vendosur duke thënë që duhet me qenë të but, bëhet fjalë atë butësi që Allahu subhanahu teala e don. Do thotë dikush, po ku ta kuptojmë ne? Me argumente çdo gjë. Po duhet jesh i matur, duhet jesh i kujdesshëm. Dhe Imam al-Bukhari kur e ka transmetuar këtë hadithin që ne po themi tani, i ka vendosur një kapitull një temë, babun ar-rifqu fil amri kulli. Pra, ar-rifq të jesh i but me në të gjitha çështjet. Pra, të jesh i but në të gjitha çështjet. Fi kulli amrin alayka bir-rifqi wa alayka bit-tu'addi wa la takun ghaduban wa la takun ghayra mutarafiq. Pa në çdo çështje duhet të jesh i butë, duhet të jesh i matur, nuk duhet të jesh nervoz. Wala takun ghayra mutarafiqin, dhe nuk duhet ta humbësh prap butësinë. Fa inna ar-rifqa lan tandara ba'dahu abadan. Se në atë vepër që ti ke qenë në të i urtë, i butë, nuk do ta humbësh, nuk do të bësh pishman kur për të. Wala yakun ar-rifqu fi shay'in illa zan. Dhe kudo që ta kesh të urtësi, ajo gjë do të jetë e zbukuruar fil afkari, në mendime, fil me waqif, në qëndrime, pozicionet, fi ma ejit, o fi ma turidu, e në tahku ma ejit. Në çdo gjë që ti kërkon të gjykosh për të, po ta marrë asetë me maturim, jo kujdes, do të shohësh se nuk do të pëndohësh dhe do të jesh i sukseshëm. Dhe në çdo gjë që ti do ta marrësh për si, ta veprosh. Alejka bir rizqi wala ta'jal wala takun ma'al muta'ajjilin idha ta'ajjalu wala ma'al mutasarri'in idha tasarra'u wa inma alejka bir rizqi imtithal li qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna ar-rifqa ma kana fi shay'in illa zan. Pra mos jemi të nxituarit kur nxitojmë, mos jemi ata të cilët nuk janë të butë në fjalën e veprat e tyre, sepse pejgamberi alayhi salatu wasallam na ka treguar se butësia nëse është në diçka, ajo gjë zbukurohet. Çështja e dytë, më vjen pika e dytë tek rregulli i parë. Alike bitani, duhet të jesh i madh, duhet të jesh pra i kujdesshëm. Yekulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam li Ashaj Abd al-Qais. Pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka thënë Ashaj ibn Abd al-Qais, "Inna fika la khislatayn yuhibbuhuma Allah wa rasuluhu." Ti ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Ke dy cilësi të cilat i don Allahu dhe i don ato i dërguari i tij." El hilmu wal anatu. Pra, hilmi është urtësia, wal anatu është maturia, pra, nuk i nxituar. Kështu që këto dy cilësi Allahu subhanahu wa taala i don dhe besimtarit kur
arrin dia që Allahu subhanahu wa taala e don helmin. El helm pa urtësia, e cila përfitohet nga Kurani, nga Suneti, pejgamberi alayhi salatu wasallam, nga argumentet fetare. Wal anat mos të jetë i nxituar, të jetë i madh. Wal amru thalith, nëse pika e tretë, fa huwa al helm, është për urtësinë. Kjo pikë hadithi fliste për al anat maturin, të jetë mos të jetë pa i nxituar. Dhe kjo pjesa tretë, shehu ka sjellë një transmetim ku flet për urtësinë në përgjithësi. Wal hilmu fil fitani wa 'inda taqallub al ahwali mahmudun ayyuma hamd wa muthnan 'alayhi ayyuma thana'i li'annahu bil hilmi yumkin ru'yat al ashya'i 'ala haqiqatiha wa yumkin bil hilmi an nubsira al umur 'ala ma hiya 'alayh. Urtësia në rastin e fitnave është gjë më e kërkuar, gjë më e domosdoshme. Sepse me urtësi ti arrin, pra ti kuptosh gjërat ashtu siç janë, ti shohësh gjërat në realitetin e tyre. Ka ardhur tek Sahih Muslim la hadithi i Leith ibn Sa'd an Musa ibn Ali an abihi an al-mustawrid al-Qurashi, që al-mustawrid al-Qurashi wa kana 'indahu Amr ibn al-As, mustawrid al-Qurashi ka thënë një hadith, pra dhe në prezencën e tij ishte Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala. Ka thënë, e kam dëgjuar pejgamberin alayhi salatu wasalam të thotë: "Taqumu as-sa'atu war-rumu aktharu an-nas." Do të bëhet kiameti dhe Romët, pra romakët që janë l'ajam, jo arabët, pra Romë ne përstasim Shqipë romakët, por kjo ka një kuptim më të madh se sa thjesht romakët. Pra në perëndoria dyre ka qenë dhe thot në Konstantinopoj dhe pjesa e Europës. Dhe bëhet kiameti dhe Romët do t'jenë më shumë, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Shumica do të jetë prej tyre, do? Pra shumica njerëzve do të jenë nga romakët. Nga Rumut. I thot Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu mustawrid al-Qurashi: "Absir ma taqul." Shikoj se çfarë po thua. Pra e di çka po thua? Qala wa ma li an la aqula ma qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E pse do të mos të them atë që e ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam? Unë kam dëgjuar që pejgamberi alayhi salatu wasallam e ka thënë këtë hadith. Qala in kana kadhalik pa nasa. Çe ka kështu që e ke dëgjuar nga pejgamberi alayhi salatu wasallam këtë hadith, atëherë kuptoje se pse është kjo. Fali anna fi rumi khisalan arba'an, sepse rumët kanë katër cilësi. Pra, pse do jenë shumica njerëz? Sepse këto kanë katër cilësi. El ula dhe e para, anhum ahlamu nasi inda al fitna. Janë njerëzit më të urtë, kanë urtësi kur ndodhin fitnat. Ndodhin trazira e marrin gjërat me urtësi. E dyta, anhum asra'u an-nasi ifaqatan ba'da musibati. Janë cilësia dy që kanë, i ka thonë Amr ibn al-As, është se kthehen shumë shpejt kur atyre i ndodh një fatkeqësi. Kur i ndodh një problem, një situatë jo e këndshme, kthehen shumë shpejt. Wa 'adda al-khisal dhe kanë numëruar cilësitë e tyre. Kanë thënë dietarët nuk kanë shpjeguar këtë hadith. Hadha al-kalamu min Amr ibn al-As la yuridu bihi an yuthni bihi ala ar-rumi wan nasara al-kafara. Amr ibn al-As me këtë fjalë nuk don të tregoj apo të vlerësoj të krishterët, romakët, kufarët. La, walakin li yubayyana lil muslimin anna baqa ar-rum wa kawnuhum akthar an-nas ila an taqum as-sa'a li annahum 'inda hudud al-fitani hum ahlamu an-nas. Por këtë është e bëjt qarë muslimanëve se shkaku që romakët, të Romët, do t'jenë njërë më të shumëtit par në numër kur bëhet kiameti, është për shkak se ata kur ndodhin të razira, ndodhin fitne, ndodhin dyshime situatës, e marrin qeshtin me urtësi. Fe fihimin e l'ilmi, ma e gjallu me ndhurun e i lëllumori, o ju aligjunaha, li e gjli, en la të dhebë e në fusum, o e dhebë e shkabu. Pra fitnet që i përbalojnë, i shohin me kujdes. Me qëllim që mos të vdesin dhe mos shkatërohet fuqia e tyre. Kjo do thotë ajo është që ma qalahu as-Sanusi, thotë Sheikhu Hafidhullah, tek shpjegimi i Sahih Muslim. Pra, këtë shpjegimin e fjalës të Amr ibn al-As. Wa hadha tanbihun latif, li'an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bayyana annahu la taqumu as-sa'a hatta yakuna ar-rum aktharu an-nas. Limadha? Pra, kjo tërheqja e vëmendjes që e ka bërë Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu
është të thot diçka e cila është e hollë dhe e rëndësishme për të kuptuar. Amr ibn al-As kur e ka shpjeguar, kur ka thënë për hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, që ju ka thënë hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam që romakët do të jenë më shumtit në kohën e fundit, qala Amr ibn al-As li anna fihim qisalan arba. Dhe për shkak të këtyre katër cilësive, të cilat i ka numëruar. Al-ula wa hiya allati tahumuna min tilka al-khisal. Ne flasim për të parë, e cila është urtësia, e cila na intereson në temën tonë sot. Anhum ahlamu an-nasi 'inda al-fitna. Yani idha dhahara taghayyur al-hal wa dhaharat al-fitan fa innahum yahlamuna wa la ya'jalun wa la yaghdabun li yaqu ashabahum an-nasara al-qatl wa yaquhum al-fitan. Pra kur ndodhin sprovat, nuk nxitohen, nuk acarohen për të ruajtur vetën në tyre, pra nasarët të krishterët, nga vrasja dhe nga fitnë. Li'annahum ya'lamuna anna al-fitnata idha dhahara, për shkak se ata e dinë që fitnat kur shfaqen, fa innaha sata'ti 'alayhim, do t'i përfshijë të gjitha, do të vijë. Fa li ajli tilka al-khasla fihim baqaw akthar an-nas ila qiyam as-sa'a. Për shkak të kësaj cilësie, kanë qenë që janë njerëzit do të më të shumë. Dhe po të shohim, kjo do thotë është dëshmuar, shikohen që do thotë përpiqen me atë urtësinë që ata e kanë, të cilën pra e theksoi edhe Sheikhu Hafidhullah nga transmetimi i Amr ibn al-As, të largohen më sa mundën, por Allahu subhanahu wa taala nuk i ka dhënë atyre sukses, nuk i ka dhënë atyre mirësi, sepse suksesi dhe mirësia është vetëm në udhëzimin e fesë Allahu subhanahu wa taala. Rregulli i dytë, al-thani min tilka al-dawabit wal-qawaid. Kjo ishte pra e para që Sheikhu Hafidhullah e nxit shoqërinë islame që tjetë e butë, e urtë dhe e matur. Me të tre cilësi, duke i argumentuar domosdoshmërinë e këtyre tre cilësive me ajete kuranore dhe hadithe e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë ndodh tek njeriu? Kemi parë shumë njerëz që kur adoptojnë mendime apo trajtime të situatave, i bëjnë pjesë të jetës tyre dhe futen në të, vjen momenti për të kthyer, dhe pse mund të jetë bërë qartë, kujton zullumin që ka bërë, padrejtsinë e madhe që ka bërë. Është nxituar dhe e ka shumë të vështirë. E ka futur veten e tij në një sprovë shumë të madhe. Midis pranimit të vërtetës dhe midis kthimit të tij, pra, në atë çka, në kthimin nga ajo çka ka thënë dhe riparimi i dëmit që ka bërë. Ka shumë njerëz që këtë provim që e fusin veten e tyre me dëshirën e tyre të plot, e fut veten në një sprovë të tillë, shumica ka shumë njerëz që nuk e kanë. Dhe në qoftë se ti ke bërë padrejsi një numër të madh njerëz, ose i ke bërë një trazir të madh në shoqërinë islame, ke shkaktuar një dëm të madh në shoqërinë islame, duke menduar se ke qenë i udhëzuar, duke menduar se ke qenë i drejtë, dhe më pas të sqarohet të vërtetë se ajo çka ke qenë ti në të nuk është e drejtë, nuk është e hijshme, nuk është e pranueshme nga ana e Islamit. Por ti e ke vepruar atë sepse je nxituar, nuk e qenë i urtë, nuk e qenë i butë, nuk e qenë i matur, nuk e qenë i kujdesshëm. Dhe gjëja e parë që je përballuar me këtë fitnë e ke gëlltit me këtë trazi, e ke adoptuar, e ke bërë pjesë tënde personale dhe e ke dëmtuar shoqërinë islame. Më pas të trajtohet të bëhet qartë e vërteta që ke qenë gabim, ose fillon të bësh kthimin tek e vërteta në forma jo të drejta dhe lën dëmin që ke shkaktuar pariparuar, ose vazhdon tek batili e kota jote për të ruajtur atë që ka njerëzit të fytyrën, dhe për më pas të njeriu vazhdon rrugën e devijimit akoma dhe më keq se ç'ishte. Pra, kjo maturi, kjo urtësi, kjo butësi e bën njeriu që mos afuzi vetën e tij në të sprovë të madhe. Dhe kemi thënë dhe herë të tjera, një person bën një gabim në një çështje fiku, në një çështje akide, në çfarë do lloj teme fetare, një gabim të vetë. Dhe më pas bindet që kjo që bëri ishte gabim. Dhe vjen për ta riparuar këtë gabim, e gjen vështirësinë në vetveten e tij për të thënë që shiko se unë kisha gabim. Pra e ka të vështirë. Po në qoftë se ai ka bërë si ky gabimi shumë të tillë,
Ka bërë me dhjetra gabimet të tjela, me dhjetra trazirat të tjela, me dhjetra shqetsime në shqeqinë islame, a i të da ketë akomë dhe më përshtirë. Sepse i bjen të zhvishet nga një robe që më pare kishte veshë. Pra e fut vetën në një provim shumë dhe vështirë. Midis asaj që njerëzit do thonë për të, se ja, si ishte qaraboni, spati ftyrë, dhe midis këthimit tek e vërteta që duhet të pasojë. Ai që ka fritë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe nëse ka qenë më të vërtet ka rënë në një gabim sepse ishte i dobët dhe më pas forcohet e besimin ti apo i sjerohet e vërteta edhe ka fritë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe ditën e gjykimit dhe nuk i e përëndësi se çfarë do të njerëzit më pas kthehet e vërteta. Por problemi është se u ktheva apo nuk u ktheve në të dy rastet t'jeni një provim të vështirë. Kjo maturi, kjo urësi, ky kujdes, mos nxitim, e bën veten që ti mos ta fusësh veten në këtë lloj, në këtë lloj provim, qoftë mas i viti, mas dy vjetësh, por e merr me kujdes. Sepse dihet, shejtani i rrin njeriu nga djatha, nga e majta, përpara, mbrapa, nuk i ndahet. Jo vetëm në çështjet e dynjas, por edhe në çështjet e ahiretit, se njerëzit kujtojnë se në çështjet e në ahiretit nuk i vjen, jo. Shejtani ndoshta rrugën më shumë të praktikuar që e ka, i vjen njerëzit janë ata. A nuk i erdhi shejtani xhavarishve me ajete kuranore? Edhe me hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, duke i nxitur, duke ja përshtjellur fen dhe duke i bërë atyre që të besojnë atë që nuk duhet besuar dhe të pasojnë atë që s'duhet pasuar dhe të kuptojnë atë që çka nuk kuptohet nga argumentet fetare dhe duke nxjerrë muslimanët nga Islami dhe duke i bërë besimtarët mu'minunët njerëzit e devotshëm madje dhe nga sahabët e pejgamberit alayhi salatu wasallam kufar. Pra i erdhi nga ajo anë që dhe thot kjo është devotshmëria. Nga ana e devotshmërisë ose duke a bërë atyre që kjo është, pra, devotshmëri. Dhe duke e trajtuar njeriu vetën, se unë jam ai që i përruj devotshmërinë, unë jam ai që i përruj kufijtë Allahut, unë jam ai që i përruj fen, dhe po mbroj fen nga devijimi, po mbroj shoqërinë islame nga e keqja. E njëjta formë, ka ardhje Havarixhit, po ka ardhje Mu'tezilit, po ka ardhje Shijat, ka ardhje gjithë. Në dyrë, ose me paraqitje islame, fetare, i ka arë shejtani dhe i ka bërë vesvese. Të pakët janë ata njerëz, të cilët kanë, kur kanë devijuar, në krahasim ata që kanë devijuar si pasoj e këtyre shkaqeve, të pakët janë ata të cilët kanë devijuar, po, bën një haram sot, bën një haram nesër, dobësohen nga besimi dhe më pas largohen nga iltizami, nga pasimi i sakt, i duhur, i fesë. Pra, kemi shubuhat dhe shahwat. Dyshime dhe epshe. Dyshimet janë më të vështira se sa epshet, pasionet. Haramet në përgjithësi, bëjnë pjesë ke, do thot, ke shehawatet, ke epshet, ndërsa shubuhatet, me ajete, me hadithe, me fjalë dietarësh, me fjalë sahabësh, me argumente një këtu e një atje të keq kuptuara, me argumentim jo të plot, të dobët, ka bërë që shumë njerëz të marrë. Më shumë në sufijunë, marrin disa ajete, hadite që flasin për dhikrin dhe zuhdin. Dhikri Allahut subhanahu wa taala është obligim. Madje namazi është obliguar për dhikrin Allahut subhanahu wa taala. Dhikri Allahut subhanahu wa taala është gjë e mosdoshme për besimtarin. Ai që e kujton Allahun azza wa jalla është i gjallë. Ai që nuk e kujton është i vdekur. Dhe nga këtu kuptohet rëndësia e dhikrit. Por ama të vish ti nga kjo rëndësia e dhikrit dhe për pas të shpikësh gjëra të cilat mendojnë se i shërbejnë domosdoshmërisë të dhikrit, të bëjnë dhikr me xhamat, të bëjnë llojet e ndryshme dhikri, e të shtojnë në të, derisa të njëjë që ne jemi, thonë ahlu zikr, ata që bëjmë dhikr shumë. Disa njerëz dhe i ka ardhë se një grup nga besimtarët thonë nuk i japin Allahut azza wa jalla atë që meriton në tauhid, po i japin legitimitetin, pra vendosin e ligjeve njerëzve dhe Allah subhanahu wa taala inil hukmu illa lillah. Edhe në formë ekstreme e trajtojnë këtë çështje dhe i bën njerëzit kufar. Dhe po të shohësh ai në formë kur flet, kur e trajton, kur shpjegon çështjen,
do të mbroj akidën islame. Madje është i gatshëm të japi jetën e tij për mbrojtjen e kësaj akide. Po kjo nuk ndryshon nga e vërteta asgjë. Dhe sikur të japi jetën, haku është hak. Pra që të pranohet dhe vetë Allahu subhanahu wa taala do të jetë e argumentuar sipas Kur'anit dhe Sunetit dhe e sinqert. Pra mund kesh një gjëdhet, po s'ke pasim të vërtetës, nuk je në të vërtetë. Ose nëse je në të vërtetë dhe s'ke sinqert, prap ndryshon çështja. Pra është në devijim. Kështu që e bërë këtë trajtimin se duke qenë njeriu i urt, i but, i matur, i kujdesshëm, jo i nxituar, çdo gjë e cila i vjen, nuk e hap derën shejtanit që ta mashtrojë me argumente fetare. Kujdeset, se çështja është e madhe, i bën llogarit përpara se të adoptoj, të marrë një mendim, të marrë një rrugë, të marrë një trajtim të një situatë, të një gjendje, bëhet i kujdesshëm. Dhe më pas, kur i sqarohet e vërteta, po. Nëse jo, vazhdo të lutet Allahu subhanahu wa taala, të kërkoj nga Allahu azza wa jalla sukses e sqarim të çështjes, t'ia bëj të qartë Allahu azza wa jalla se si është e vërteta, derisa Allahu subhanahu wa taala ja bëjt e qartë se cila është e vërtet që duhet ndjek. Përsa nëse nëzitohet dhe i ka hapur vezvesin shejtani që shifti se po nuk e bonë të, je këtu, po nuk e bonë të, je këtu. Kjo nuk dërshon asë gjë dhe kjo nuk është e rejë në shëshin islamë. 1400 vjetë shohim këte loj formë. Pra, shkaku i dopsis të shëqëris islamë më kërësori janë shubuhatë, janë dyshime. Kur themi dyshime, pra me argumente vetare, i paraqitet besimtarit shoqërisë islame ose një pjesë nga shoqëria islame i paraqitet e pavërteta si e vërtetë. E bën shejtani hoxhën. Disa njerëz i bën hoxhën. Kjo është kështu, apo kjo është kështu me ajetet e hadithit. Këto janë shubuhatet. Ndërsa shehawatet epshet janë ato haramat e qarta që i dinë të gjithë janë harame, njeriu nga dobësia e besimit thotë Allahu është falës mëshirues i bën atë. Dëmin, shoqëria islame ka në këtë pjesë më shumë se sa ne. Edhe kjo ka pjesën e vetë të dëmit në shoqërinë islame, po kjo i ka ardhur. Pra, shumë njerëz të sinqertë kanë bërë dëm të mëdha. Dihet ai personi që i dha fetua atij që kërkon të pendohesh tek Allahu subhanahu wa taala, ta ke vrarë 99 vet dhe kërkon të pendohesh, ai ishte abid, adhurues i madh ndaj Allahut subhanahu wa taala, por i paditur. Paditoria që kishte u bë shkak që ti tërheq vetë vetës, vrasje. Dhe vrau, pas paska që s'paska tombe, dhe vrau atë, dhe bërë një qitë. Nuk duhet të nisemi nga ndjenja se e cila vjen edhe ndjenje pa kontroluar, se kjo është e vërteta, dhe se është çështje madhore, dhe se nëse se bën këtë bosh kafir, ose bidatçi, ose devijuar, ose i humbur, ose bashkëpunëtor, ose duhet kujdesen, ta marrin çështjen me maturi. Dhe mos t'i obligojnë vetë vetët më tepër se ç'na ka obliguar Allahu subhanahu wa taala, dhe mos ndarkojnë veten më shumë se kemi mundësi të bëjmë. Duhet jemi pra të kujdesshëm të madh. Ata njerëz që thotë çdo herë që del një artikull, një trajtim, një fitnë, një sprovë, e marrin dhe fluturojnë me të, ikim mi para që çdo vit ata ndryshojnë ngjyrën dhe lëkurën dhe rrugën në cilën ecin. Kjo do të thotë është si pasojë e nxitimit. Nxitohu, ktheu mbrapsht. Nxitohu, ktheu mbrapsht. Nxitohu, ktheu mbrapsht. Nxitohu, ktheu mbrapsht, dëmton veten dhe dëmton shoqërinë islame. Kjo ishte në lidhje me rregullin e parë. Adhabitu thani, pra rregulli i dytë, enhu idha barazat al-fitan wa taghayyarat al-ahwal fala tahkum ala shay'in min tilka al-fitan au min taghayyur al-hal illa ba'da tasawwuri ri'ayatan lil-qa'idati al-hukmu ala shay'in far'an an tasawwuri. Për nëse ndodhin fitnat, ndryshon gjendja, situata, mos gjyko për diçka vetëm pasi ta kesh mësuar mirë. Mos gjyko për diçka vetëm pasi ta kesh përfundruar mirë se për çfarë bëhet fjalë. Shumë njerëz marrin përsipër të trajtojnë çështje të mëdha. Nëse e pyet parimisht si trajtohet kjo çështje, për shembull,
tekfiri, bërja njerëz me kufar. Pa baza e islamit. Pra el gulu fi tekfir. Ta të prosh në, ti kalosh kuvit në caktimin e njerëzve si jo besimtar. Nëse për çështë tekfiri, rregullat e tekfirit, pengesat që mund të bëhet një person të cili është kufri, llojet e kufrit, shkaqjet e kufrit, ka disa rregulla, thot ha la dri, nuk di. Nuk di. Dhe e gjen të zhytur thellë në tekfir. Dhe flet ky është kafir, ai është kafir, ky është kafir, dhe gjithë ditën me shpatë në dorë. Kur e pyet parimisht si është çështja e kufrit, në sa pjesë ndahet, çka që të kufrit, llojet e tij, çka kanë vendi dietarët me fjalë për të, ku qëndron kufri në fjalë, në veprën, çdo trajtim. Cilët janë trajtimet e gabuara në meselen e kufrit, cilët janë trajtimet e sakta të ehli sunet u gjema në qeshtin e kufrit, ihtilafi që i ka qenë, në thot, me disë, me vjen, ehli sunet u gjema dhe ehli bidha u ahwa, ndryshimet që kanë qenë me disë këtyre. Në qeshtin e kufrit nuk e ti. Qevi tjetër, i rëzhytur thejën në qeshtin e tëbdiot, e lëgullufit tëbdiot, pa e ka të pru duke i cilëcu njerësit se kjo është bidaci, kjo është i dalë nga menhegji, kjo i dalë nga rruga e sunetit. E pyt, që është bidati? A hyni bidati në zakona? Apo si, apo është vetëm një ibadete, vetëm në adhurime? Por, si e kanë ta dietarët bidatin? Po, me çdo bidat që mund të vëprosh, je bidaci? Po mirë, po a duhet me atërgu, apo s'duhet me atërgu, duhet me seru, s'duhet me seru, po mirë, nëse një person e ka bërë një vepër që ti e cilëson bidat, po ai ka një argument, do shtë kjo argument mund tjeti dobu. Gjërët e cilat ne i kemi trajtu, shka që nga në më të rrëshme që njëri ju mund të bini një gabim? Nuk i din të trajtu. Parimisht nuk din të trajtu. Ai ka këtë gjëndorë që thotë, kjo është kështu, kjo është kështu, kjo është kështu, ka marrë disa emra dhe ka marrë disa urdhër. Pra, ky i bjen që ka gjykuar mbi diçka pa e ditur. Ka gjykuar mbi diçka pa e përfituar. Mos gjykon mbi diçka pa e mësuar. Mos gjykon mbi diçka pa e përfituar. Pa e përfshirë të çështje me dije. Parimisht, pastaj në praktik duhet të harrosh, mos harrosh të shembullin e parë, el hilmu wala na. Ti je i urtë, ti je i butë dhe i matur, i kujdesshëm dhe i nxituar. Përveç që duhet ta përfituosh mirë, por edhe kur vish për të ndryshuar situatën, dhe për të gjykuar mbi atë çka ti e ke përfituar, ke mësuar mirë, duhet të jesh i kujdesshëm. Wa hadhihi al-qa'idah ra'aha al-uqala' jami'an qabla al-islam wa ba'da al-islam. Këtë rregull që nuk kanë gjykuar mbi gjëra vetëm pasi ti ke mësuar mirë ato gjëra, këtë të gjithë njerëzit e menxhur e kanë marrë në konsiderat edhe për para islamit edhe mas islamit. Pra, në të gjitha rastet, njerëzit e menxhur nuk kanë gjykuar mbi diçka pa e parë, pa e kuptuar, pa e përceptuar mirë të. Dhe argumenti për të në anën fetare është fjalë Allahu subhanahu wa taala ku thotë wala taqfu ma laysa laka bihi wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Pra, mos merr për sipër të trajtosh diçka që nuk ke rreth saj dije. Mos i hyrë diçka e që nuk ke dije në trajtimin e saj dhe ta trajtosh. Thu ky është dietari më. Ka dëgjuar dy fjalë, ka lexuar një artikull dhe e trajton atë çështje sikur të ketë lindur me atë libër në dorë dhe me atë as është drejtë. Yani an al-amr alladhi la ta'lamuhu wa la tatasawwaruhu wa la takunu ala bayyinatin minhu fa iyyaka an tatakallam fihi. Pra, atë çështje që cilën nuk e din, nuk e di rësaj, nuk e përfitron dot atë se si ndodhet, si është realiteti i kësaj çështje, atëherë do të bëj kujdes të flasësh në të. Wa ablagh minhu an takuna fihi qa'ida aw an takuna fihi muttabi'a aw an takuna fihi hukman. Mel hakaman. Thot Sheikhu Hafidhullah, bëj kujdes të flasësh. Në hala më e rëndësishme është, bëj kujdes si ti je ti më banori i kësaj, ti je ka kryeson. Ose ti je i pasuar, pa njerëzit pasojnë ty, ti je gjykuesi, ti jam hala dhe më të rëndë. Të ndalon pra që të flasësh në të, që s'ke dije. Jo më të jesh udhëheqës ti te kjo patitorie. Mirë që je i patitur, mirë që flet për çështje që të cilat nuk i din, po fatkeqësisht je kok në këtë patituri, je kok në trajtimin e çështjeve që as nuk i din vetë se si çëndron. Sepse rregulli pra është i qartë dhe i ditur se nuk duhet të gjykosh mbi diçka vetëm pasi ta kesh përfituar mirë.
وهذه القاعدة أنتم تستعملونها في أموركم العادية وفي أحوالكم المختلفة العقد لابد له من رعاية تلك القاعدة Këtë rrej mu thot, shefu, hafid Allah, ju e përdojnë thot në të gjitha qeshtet e juhet zakonshme. Në të gjitha situatet e juhet të ndryshme. Sepse logika është ndosht, e ka të domosdoshme përdorimin e këti rregullit. Wala esnu hëtë tasarrufun ma, illa bi anjar a tilke lkajnë. Aske loj veprimi nuk mund të veprosh, pa e marë konsiderat të parim. Li anëhu in le mjer a tilke lkajnë, sepse nëse nuk e merë për bazë të parim, فإنه سيخطئ ولا شك وشر قررها أيما تقرير وبين تلك القاعدة أيما بيان فدو تغابوه دو سبسا سكا دوشيم لغابي من دي سبسا تفلت بر ديشكا چه نوغة دي ذا ناسبكت انفتار كيو اشتا أبروفور أضرب أمثلة لكي تتضح تلك القاعدة يب شيم بذل شيخ وحفظ الله چه تبوه دي چار كرده فمثلا برشيم بذل لو سألت واحد منكم وقلت له ما حكم الإسلام في بيع المرابعة دي ثوت شيخو نسي دو بيس نيورين بريوش سيلي هرش جوكيمي إسلام برشد بيع المرابعة بطا ما عرش سيفيا البيع المرابعة بيع المرابعة فين غفل الربح ربح دوت فتيم مرابعة شد بيع فتيم قد يأتي القائل وما يقول فيني بزون الثور الربح مطلوب وفي تيم الدوز بس برشا بوتش بيرة برشا بوتش بيرة بس مشيت في توش فبيع المرابحة مين ده يعني والربح لا شيء فيه في توش سقط أسيط كيجة فلا بأس في بيع المرابحة نكادش كذا نشيت بيع المرابحة برا أوش الله فيكون حكمه على هذه المسألة غلط صرف جكيمي تيم بكت مسألة Epita që gjykimi ka islami fë bejën murabaha Thot gjykimi tithër është krejtësisht gabim Lëhenëhu lënje të sawar el murad Bi kouli ka ili ma hukmu l'islami fë bejën murabaha Sepse a i nuk e ka përfitruar kuptimin E thënësit e kësaj pyetje Ose e kësaj meseleje e këti termi Se qëfar gjykimi ka islami për shqibrejën el murabaha El murabaha e fitu Shqibrejën e fitu Po ta përkthejmë si term. Dhe gjërë e murabah, ribih, jarbah, ribih, halal, shka, se ka një që shetë për humë, gjithë njëtë shetë për të fitur. Vë dhënë në në marë e murabah, huë ribih u filbi, dhe më ndonë se fjallë e murabah është tjesë me fitur. Vë li eshdi të savuri i ledhi gëllit o fi, akhta afi, hëtë më shkaj. Për shka të ti përfitërimi të gabuar që pati, gabon dhët në gjukimin e ti fetarën bitë të qeshtje. والحكم الشرعي لا بد ان يبنى على تصور صحيح شوجي جوكيمي فتار بيديشكا دوت تندرتوهت مني پرفيتورين تسا پرا تا كيش پرفشيرت مسله مدي ده تدي اليمنتات اي ساي مسله ده جوكيمين پر اليمنتات اساي چ تكيش جوكيمين بلو ده پرفشيرس تسا مسله والمرابحه نوع من البيع الذي لا يجوز مرابحه اشي لوش البيرتو ماشي بيرتو نو ليوت اش حرام تستعمله بعض البنوك الاسلاميه وغير الاسلاميه تحايلا على الربا është një lloj shitblerje do të thotë që e përdorin disa banka islame dhe jo islame duke bërë hile kamatës وصورته انه مبني على توكيل للغير përfitimi i çështës me çeshu e dha si shembull na jep dhe përfitimin e saj si bota وصورته انه مبني على توكيل للغير وبعد التوكيل يكون هناك الزام بالوفاء بالوعد فالوعد الذي وعده الموكل لوكيله هو ملزم بالوفاء فيه وهذا لا يجوز في الشرع فكان بيع المرابحه غير جائز براشكورديمشت është një lloj shitbere që një person e autorizon një tjetër për një veprim dhe më pas është i detyruar të marrë përsipër rezultatet e këtij do të thotë personi që e ka bërë këtë X veprim sepse e ka bërë nga autorizimi i dhe më pas je i detyruar të kryeshte. Kjo është një lloj, do të thotë kamar. Mithalun akhar yubayyinu laka qaid. Pra një shembull tjetër që ta sqaron ti thotë rregullin. El hukmu ala shay'in far'un an tasawuri. Pra rregulli që po flasim, të gjykosh për diçka, duhet ta kesh përfituar mirë. Law sa'alta wahid minkum ما حكمنا على جماعة شهود يهوى؟ ماذا يقول أحدكم؟ نسيت أتبيس دنيا ربنا يقول شفار من دون يوم
për shuhudu Jehova. Që ne e shqipi thimi, dëshmitarët e Jehovaj. Qëfar dhe thotë në një e brejush? In kene mu të talian, fëse e kulu hadhi i gjemat, kejta vë kejta, vë hukmu në islami, fija, kejta vë kejta. Nëse din diçka, do thotë që ky grup është këshu e kështu, dhe gjykimi islamit për të është këshu e kështu, nëse din. وقد يكون قائل يقول لا اعلم ما هذه الجماعه جماعه شهود يهوه دوشت نيرت نوك دي ثوت سي تش كي جماعه شهود يهوه نوك دي ولم اسمع بها من قبل نوكم دي جوار من بار برتا فهنا لا تستطيع ان تحكم عليها اتير توتي نوك مون تشيكوش سبسه نوك دي ولا ان تبين حكما شرعيا فيها ذا برا ذا اسكت تجيكوش ني جيكيم فتار نتا لانك لن تتصور هذه الجماعه ما هي sepse ti nuk e ke të qartë se çfarë është kjo xhama. Wa ma hiya mabadi'uha, nuk e din ti, s'ke dëgjuar ndonjëherë. Thotë i fjalët ti se din se ç'janë. Nuk i ke të qartë parimet e tyre. Wa hal hiya islamiyatun aw nasraniyatun aw yahudiyya. Nuk e din çfarë është islamike, krishter apo hebrej. Falan tahkum 'alayha illa ba'da tasawwuriha. Pra ti nuk do të gjykosh më të mbi të vetëm pasi të kesh marrë informacion se çfarë janë ka. Idha tabayyana laka dhalika, nëse ty të bëhet e qartë kjo, fa inal hakima aw al mufti aw al mutakallim fi al masail al shar'iyya la yajuzu lahu an yatakallama ri'ayatan li haqqi nafsihi wa ri'ayatan li khalas nafsihi min al ithm thumma ri'ayatan li haqqi al muslimina jami'an. Pra nëse ti e ke qartë, ka dhënë një shembull, do thotë ekstrem që gjithë njerëzit sot e dinë se cili është ky grup, se ka dhënë për te grup veçanti, po e dha një shembull ekstrem për të kuptuar që ti nuk mund ta dish. Pra dhe gjërat të cilat janë të thjeshta, nuk mund të shikosh mbi to, vetëm pasi të kesh marrë një dituri, informacion të qartë mbi këtë çështje. Atëherë do nuk e ke të drejtë për të ruajtur vetveten, për të ruajtur shoqërinë islame nga gabimi dhe nga mëkati, të flasësh për të vetëm pasi të kesh marrë thot dituri. Kjo është të thot në lidhje me pikën e parë, pikën e dytë, me rregullat e rëndësishëm, të cilat me to, me kujdesin e tyre, ruan besimtarin vetveten e tij nga fitnet. Inshallahu ta'ala, pjesën tjetër lëm për javën e ardhshme. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.